Unë gjallën e kam pa në kamera. Do më dhëmë vetë nuk kam kuptuar. Vetë nuk nuk hapa asgjë. Ja, e fa. Unë vje normalisht në shpi, rrëth orës të dhe gjysëm. Unë nuk e se ishte në jo në revonë e natës. Po e rësirë. Pa e rësirë, ishte e rësirë. Në thërës të dhe gjysëm, jura në shpi, në basi qatë zhveshur, pa ta të shërbim do në roja, kjo është atje një shërbim, më njoftoj që do të në vim të akojnë pak. Dhe erën tre veta, edhe më thanë që kesh putur e kotë turka, një i që ka të shu të vrasi. Pamja është e parë në mënyrë fare të qartë, që është një person që ka shtrirë dorën drejt meje, ka gjuajtur, nuk i ka shkrepur arma, është përkullur, do nuk i ka mbushur këtu drejt armën, se duke të ka ngecë, ka bërë një lëvizje për i ka ngecë, e ka vënë mes këmbëve, është përkullur, po është afër tokës, e ka lëvizur aty prapë armën, dhe kur është ngritur që ka drejtuar armën herën e dytë, unë s'kam qenë me aty, ka figu, ka ardhur drejt ashensorit me armën në dorë, arma është me silenciator, do në... Duket qartë. Jo, duket qartë, silenciator është i madh. Do në ka ardhur dhe të meja, ka nxjerrë atë, do në... Shiko, do më dhënë, unë shof një gjithë keqe, do në shof një gjithë keqe këtu, që do në krimi ka arritur në këtë nivel, që do në kuptot të marrë surd në daj një gazetarin, duke dhe gjohë një nivel latë kriminalistikë. Do më dhënë një nivel latë kriminal. Nuk më... Nuk di shumë rastet këtë tilë. Pikrisht pra, është rast, dhe dhe kuj rralë kuj që ndodhë në... Duke dhe gjohë e jasë zakonë. Po pse mendoni se jeni shenjëstruar, përveç atyre që përmëndë? Pra mendojmë, nga që kam syzën bazën. Nuk besoj, do më besoj që do këtë pas, të bëjmë emision, sepse unë të një thasë edhe njerë, do më në jetën ti me të pak të në këto 10 ditë të fundit, nuk ditë kemë pas në i mëri personale ose të zëngë me njeri, do më farë absolutisht në njerë. Mendoj që krimi ka marrë qikë forës, në kuptimin dërsa mendon dhe shkon të drejtoj ty të në për të vraj gazetarë, do më kemi të gjurë shumë histori, së fundë mi kërta kilerat në pagesë, ashtu i që kësë shumë, do më. I takon një përgjegjësi e madhe shtetit për ta mbyllur këtë histori, do të kupton se çdo njeri është rrezikuar.